Një robot që luan violonçel ka performuar së bashku me një orkestër simfonike për herë të parë në historinë e muzikës. Javën e kaluar, roboti luajti live në sallën e koncerteve në Malmo, në jug të Suedisë, në premierën e një vepre të re të shkruar posaçërisht për robotin nga kompozitori suedez Jacob Mullrad. Roboti, duke kombinuar krahët e robotikë industriale me pjesë të printuara 3D të bashkangjitura në të, u projektua dhe u zhvillua nga studiuesi dhe kompozitori Frederik Gran, I cili programoi robotin duke përdorur partiturën muzikore të Mullrad. Mullrad, një kompozitor I njohur për përzierjen e muzikës klasike me atë moderne, tha se ishte interesante të shihe se si partitura e tij muzikore u përshtat për robotin, duke e përshkruar këtë përvojë si çlirimtare. Papritmas ka mënyra të tjera për të luajtur violonçel përmes këtij roboti, I cili për mua, si kompozitor, është një lloj çlirimi, duke shkuar përtej anatomisë njerëzore. Kompozitori Mullrad sqaroi se roboti që I bie violonçelit, megjithëse është një pjesë rafinuar e hardwareit, nuk përdor inteligjencën artificiale. Megjithatë, përfshirja e inteligjencës artificiale është diçka që ata po e konsiderojnë për projektet e ardhshme. Pavarësisht entuziazmit të Mullrad për koncertin dhe mundësitë e muzikantëve robotik, ai nuk beson se robotët do të zëvendësojnë muzikantët e vërtet. Nuk mendoj se do të zëvendësojnë ndonjëherë muzikantët që performojnë live. Kjo besoj se është e pamundur. But I don't think it will ever replace live musicians. That's impossible, I think.